Cât apunoni este tehnologjisë informative, po shfrytëzojnë sezonën e verës që shkollat të jetë digitalizuar në shtator, kur edhe nxënësit do të rikthehen në bankat shkollore pas pushimeve verore. Kjo u bën më të lehtë punën pasi që nga muaji mars, fshati Ertic i komunës së Podujevës është edhe fshati i fundit që tash ka qasje në internet brezgjer me shpejtësi të lartë. Është territor 22 km katror, e gjithë territori është mbuluar me fibër optike, do thotë me internet shumë të mirë. Ertica ishte një nga përfituesit e grantit të Bankës Botërore si pjesë e projektit për ekonomi digjitale të Kosovës. E përfitimet janë në gjitha lamitë e jetës. Është informim, është një pjesë e cila sot veç ka ndikimin zhvillimin shoqëror. E kemi na edhe në bujqësi, për shembull, përmes internetit kemi student, kemi shkollën, kemi gjithçka që është që mund të përfituohet, ne e kemi sot me internet. Përmes këtij projekti Banka Botërore kishte lidhur gjithsej 201 fshatra me 60.000 banor me infrastrukturën në rrjetit brezgjer me shpejtësi të lartë si pjesë e projektit KOD i zbatuar nga Ministria e Ekonomisë. Përveç që përfituan familje, është siguruar edhe qasja në rjet për 107 shkolla dhe 43 institucione shëndetësore në lokacione të largëta.